lëvizje pa ndalshme artit muzikor në rrjedhën e historisë, që me perceptimet e para të kinesinzore në tokë, i krijuar, i transformuar me evolucionin biologjik, apo jo ardhur nga tjetër kund për si ati këto që nuk ndryshojnë objektin e ciklit ton, ka nisur ashtu si goditje e pare sistemi ton planetar dhe vijon dhe zhvillime të reja me ritmin e vetë të ecurisë dhe trilet e papritshme e misterioze të rrugtimit. Por ku dhe si, objektivisht e pamundur të parashikohet dhe madje dhe me e pamundur të gjendet fillimi. Të zbreshësh në para histori, deri tek recitalet apo koncertet imaginare të Pitekantropusit Erectus, që një pare ngritur në dy këmbë, duhet të ndjesh muzikën e kohës së tij. Dy gurët që përplasen për të nxjerrë shkëndijën e ndezjes së zjarrit, përplasjen e këmbëve në trual për të trembur kafshët e egra që afroheshin, dhe me fantazinë më të abstraguar, ta konsiderosh këtë si baletin e parë primitiv, etjerë etjerë. Kjo lidhje ombelikale e krijusit primitiv me estetikën apo impresionin që mjedisi përreth i krijonte atij gjithashtu, mbetet i padryshueshëm në shekuj, pavarësisht se ky njeri super i ndjeshëm ecën me kohën në botën që e rrethonte. Aty, anës rrjedhave ujore, e pyjeve fëshfritës, në trokun e një karroce mesetare që afrohet mureve të ngështjelle, apo në ditët tona me një veshtrim të horizontit të pamat nga lartësitë, si për shembull e kullës Eiffel, apo nga qellgërvishtësi që nuk i numërohen katet, ai dil peshën e botës tokësore dhe asaj qellore. Dridhrohet dhe pse jo, shpërthen në vrymëzimin muzikor krijues. Teknikat e fiksimit të veprës apo ato gojore, tek ato të shkruara dhe më pas fiksimi i krijimit në produksionet e disqeve apo në regjistrime digjitale e video të imazhit, janë vetëm një progres i jashtëzakonshëm teknik, ndërsa njëri u krijues i veprës muzikore është i njëjti. Talent genial, si ai që këndoi reflektimin të ënës në sipërfaqen e një liqeni tropikal, ashtu dhe krijuesi i së famshme beethoveniane Sonata e ënës, apo imazhi impresionist i katedrales së reflektuar në ujë tek Debussy. Të flasësh pra për zhvillim progresiv apo regresiv në rrugtimin disa mijë vjeçar të muzikës është vërtet një paradoks. Ne nuk mund të kemi sot ekzemplar të ngurt nga bota primitive muzikore, por duke bezituar, duke besuar tek imazhi që të krijon rituali i sagrës pranverës primitive dhe shumë të hershme tek Stravinsky, këtij gjeniu që çeli shtegun e zhvillimeve të së ardhmes në muzikën ruse çekullit 20, apo lindja e diellit, Le Ver du Jour, nga antikiteti Dafnes dhe Kloës të dominusi tjetër zhvillimi muzikor francez Maurice Ravel, apo më hershëm Muzgu i Perëndive nga Richard Wagner më parë tyre, mbërim të zbresit në kohë tek ai krijues potencial i artit ashtu qytër primitiv, që për nga invencioni i afrohet pa më dyshje emrave të si përcituar. Referencë kemi pikturën primitive të gjuetis në shpellat e lartësis, artin figurativ më pas të Egjiptit, të epujve grek e romak, deri tek mbetjet që kemi ne këtu të pacënuar në Apoloni, Bylis, Butrin të tjerë, që kushdo i ka parasysh e vlerëson çdo ditë. Pas i folim së pari për elementet e muzikës në emision e parë, me cilat ajo operon, janë mjetet e saja, si tingulli, ritmi, timbri dhe materia tingëlluese, ne mund të kalojmë tashmë gati fluturimthi në fazat e ndryshme të historisë muzikës. Mund t'i afrohemi më tepër atyre njohurive bazë që jeta dhe arsimi kulturor ju ka afruar të gjithëve për të gjetur këtu nazë lise për zinxhirin e asaj çka shpresoj se do sistemoj, apasuroj me zdritës dhe shpërthimeve muzikore interesin dhe botën tuaj të artë.
një videoklip i efektshëm i koncertit të si bemol minor të Tchaikovskit nga pianista fenomenale Marta Argerich, apo Nessun Dorma nga Turandot e Puccinit me notat e lartë akute të artat Pavarotit, na kanë dhënë qenë e par idenë e termit kon bravura në muzikë. Pra, me një forcë interpretuese që të rëmben e të lë gjurmë për një kohë gjatë. Ka përdredhjet teknike, instrumentore, a vokale, jashtë mundësive të njeriut zakonshëm, qoftë ai një artist me prirje, janë pjesë e kuptimit të artit virtuoz që interpretohet me bravur, si shumë. Bravurën e interpretimit të virtuozve në kohë, shumë vepra do t'i kishte bulluar për luri kohës. Pra është insistimi i tyre i bravurës që i ka bërë ato të mbijetojnë dhe në ditë tonë. Nuk do të shijonin do të Orfeon e Monteverdit, pa ato këngëtar, kastratat e tjerë, opera e parë në histori, gati 500 vjetë më parë, kantatat e Johann Sebastian Bachut në katedralen Shën Tomasit në Leipzig, në Gjermanisë, apo opera të Rossinit, Verdit e deri tek spektaklet e Universitetit Mitologjik Wagnerian. Zërat njërzor, së pari, të jashtëzakonshëm, që sot realiteti gjeopolitik i kohës ka zbuluar në gjitha racat e kombet, që nga mitike Maria Callas, greka që të rënditur ruzullin o peristik, tek Leontin Price, me ngjyrim të veçantë, si në teknik dhe në zë, tek Lucia Bartoli, Diana Damro, që lëkund çdo kualifikim me zgamës gjatë interpretimeve të saj. Po kemi një Tito Gobi, Rigoletto e shekullit të shkuar që vjen deri në fillimet e shekullit tonë, apo Sheryl Mills. Sot kemi një primadon të bukurisë skenike, bravurës vokale dhe sensualitetit artistik si Rusia, Anna Netrebko, apo nga e kaluara, basi Boris Kristov, bulgari i famshëm, për të mbritur sot te Furlaneto, ky zë i jashtëzakonshëm. Pra, të gjithë të i përkasin artit zanor, artit artistik. Çdo artist tjetër përpiqet t'i ofrohet sa më pranë interpretimit vokal, frazimit apo frymarrjes që vjen natyrshme çdo artisti të vokalit, i cili më shumë se çdo gjë buron nga shpirti njerëzor. Pra instrumenti nuk është gjë tjetër veçse një refleks i bukurisë së zërit njerëzor. Shkurtimisht, a ekziston një kategorizim i zërave njerëzor të kultivuar artistik? Në botën tonë shumë lapsuse ndeshen në jetën e zakonshme. Zërat e burrave që karakterizohen quhen soprano, apo soprano që zbulojnë sikur janë tenore e tjerë, që kur lexon dhe shtyp një herë fatkeqësisht është një njohuri e munguar dhe si e tillë nuk dëshmon për mirë. Po i referohem për ta spjeguar më mirë këtë ndarjes të zërave në një traktat të profesor Simon Gjonit, këti kompozitori, dirigenti erudit tonit. Ndarja e parë janë zërat fëminore, ato si kualifikojnë në muzikë si voci bianke, zërat bardhë, të cilat kanë dy lartësi, alto, me poshtë dhe soprano. Por për specifikën e moshës, këto voci bianke nuk dallohen për nga seksi. Për shembull në kohët e mesjetës, ose gjejmë në ditët tona djemt e Vjenës, Diviner Knaben, janë soprano, konsiderohet të tila, ndonë se janë djemë me zëtë kristal dhe anasjeltës. Thank you.
Ndarje e dytë janë zërat femërorë. Alto, regjistri apo shtrirja e zërit më të ulët të femrave, mezzo-soprano, zëri femëror i shtrirë në mesin e regjistrit femëror, dhe soprano, zëri i regjistrit të epërt, sipër, ku ka dhe ndarje të tjera, si soprano koloratur, e ku dhune të tjera, të cilat pasurojnë botën e këti zërit mrekullueshëm femëror, si janë sopranët. Ndarje e tretë janë zërat e burrave, ku mi ulti është bas, thotë dhe fjale vetë, zëri mi ullët i burrave. Në bas ti vjen baritoni, që është një zë i mesëm, në regjistrin mesit, dhe tenori, zëri mi lartë i burrave. Ky kategorizim skematik është me trajtime të ndryshme të autorë të ndryshëm, si dhe në rrjedhat e historisë. E ardhmja do t'i përmirësoj një urit tonë në përgjithim, se janë shumë të dorë mëzdoshme për formimin dhe për pjesë marjen tonë në shijimin e veprave muzikore. Entrava la fragrante mi cadea fra le braccia.
Albanica, një intermezzo mi muzikën shqiptare. Duke hapur së dyti këtë dritare mi peisajin muzikor shqiptar të iniciuar, si që formuluam së pari nga ajo tronditje tektonike që lidhja shqiptare Prizrenit shkaktoi me shfaqjen e saj në histori dhe ktheu rrjedhën ton muzikore nga ajo mendikim oriental për pushtimit drejt identitetit dhe modelit europian të zhvillimit historik. Gjetëm dokumentin e parë të muzikës sonë të kultivuar, Marshin Orkestror Bashkimi i Shqipërisë, kompozuar në 1881, 3 vjet pas lidhjes, nga muzikëtari Palok Kurti. Të tjera emra të rëndësishëm që iniciuan muzikën e kultivuar shqiptare në qytetin e Shkodrës ishin dhe përveç Palok Kurtit, 1860-1920, Frano Ndoja, 1867-1923. Në skalet vjen Lec Kurti, flajti, më 1884 në Shkodër dhe vdekja e tij në Rom, diku mbas viteve 40 nuk dihet. Martin Gjoka, i cili lindi në Tivar më 1890 dhe vdiq në Shkodër në 97. Për të ndaluar tek Mikel Koliqi në Shkodër 1902-shin, Shkodër 1997, që ishte përveç e klerikut dhe kardinali parë shqiptar. Të edukuar fillimisht në shkollat e urdhit franciskan në Shkodër, vijuan studimet universitare në degë të ndryshme si diplomaci, inxhinieri, filozofi, teologji e tjerë. Ndonë se klerik thuese e gjithë krimtaria e tyre muzikore ka tematik patriotike të theksuar dhe originalitet muzikor, pak vepra religioze djenë të ta. Ishin kompozitor, dirigent, mësus muzike, me kontribute që sa vjen dhe po vendosin ata në vëndin e tyre të merituar. Titull të veçantë si dy lule mbi vort Skanderbegut, Arbresha, Rruba e Kuqe, Bashkimi i Shqipërisë e tjerë janë shumë elokuent për të demonstruar këtë lidhje të tyre me temën e madhe të Shqipërisë që po më vecoj, të Shqipërisë e cila po shfaqej si një identitet tashmë europian në një rrugë të pakthimi. Duke folur në këtë rubrik të ngjarjeve muzikore në emisionin e parë, lidhur me koncertin e vitit të ri të Vienës, lidhur me festivalin operistik të Veronës, do ndalemi sot tek festivali i Salzburgut, që në gjuhën austriake quhet Salzburger Festspiele, një festival shumë i rëndësishëm i muzikës dhe i dramës, i themeluar që në vitin 1920. Çdo vit, në muajt korik dhe gusht, qyteti austriak i Salzburgut shndrohet një skenë të botës, prapro 5 javë. Në vitin 2006, Salzburgu festoi për vjetorin e 250 të lindjes Mozartit, që është autori që ka lindur në këtë qytet, duke vënë në skenë 22 vepra të tij operistike, duke përfshirë edhe operat pa përfunduara të tij, që u pritën me bërroritjet e të mëdha të publikut. Në vitet e para të festivalit të Salzburgut, fokus ishte tek aktrimi fillimisht dhe drama, ndërsa më vonë në skenë u vendosën pjesë të famshme operistike për të cilat ai njihet në ditën e sotshme. Drejtues legjendar të Festspielës kanë qenë Gustav Mahler, kompozitor i fundit të 1800-it edhe 1900-it. Më pas, mitiku Arturo Toscanini, ky dirigent i jashtëzakonshëm, genial italian, Herbert von Karajan, Claudio Abbado e të tjerë. Më kujtohet që në 2004, tenori më i ri që ishte shfaqur në skenën e këtij festivali ishte Sajmir Pirgu, i cili krijoi më njëherë një përshtjellim për sa i përket pjesëmarrjes si një djalë i talentuar, por që duhet kishte dhe maturitetin e tij. Po në këtë vit, për shkak të ngjarjeve historike në historinë e festivalit, shfaqesh krahas portretit të tij në afishe dhe Jedermani
i interpretuar nga Aleksandër Mojsiu. Kam qenë prezent dhe kam shijuar këto dy ngjarje. Në 2007, Ricardo Muti u bë drejtori artistik i festivalit me një kontratë 5-vjeçare për të vazhduar me të tjerë emër. Përgjatë një serie të gjatë shfaqjes, për herë të parë u vendos në skenë një interpretim nga baleti Kirov i Sankt Petersburgut e të tjerë artistë të mëdhej të cilët e kanë pasuruar kalendarin me shfaqje të plota skenike. Festivali i Sankt shquë dhe për vënit originale të regjisë, dekorin dhe rinovimin e teknikës skenike, pra sa tradicional ka që dhe inovativ. Fokus i kryesor e realizimit mbetet niveli lartë interpretimit muzikor, rreth të cilit vërtiten gjithë të tjera, si pik referimi për kohën. Të ndjekësh festshpilen, do të thotë jetosh në një pik me interes turistik të veçantë, jashtëzakonshëm. Të ndjesh të gjallë atmosferën e vetlindjes mozartiane dhe të jetosh me mrekullinë e muzikës në nivelin më të lartë të kohës tonë. Besoj ishte gjithçka që kishim përgatitur sot dhe të kemi ngjallur këshirin tuaj për të ndjekur dhe në emisionet e ardhshme.